Se kuestrojë në gjirin e lalësit një furgon me 2 ton lënë narkotike e tipit kanabis sativa, mësohet se policia ka dikur furgonin që i kishtë marë drogon në Lazarat Gjirokastrës për të ndaluar më pas për paraset njëse i drejt Italis. Nërryre e policis do të bëjë gjatë kohës që jo do të realizoj edhe shkëmbimi lëndës narkotike. Gjatë këti operacion është arrestuar drejtu e si automjetit si në një person që e shëqëronte, rolit cilit ende nuk është bëritur. Autoritetet po punojnë për zbardhjen dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet trafiku.